Më shumë se 2.000 infermier kanë braktisur Shqipërinë nga janari deri në muajin gusht të këtij viti. Pagat e ulta dhe kushtet e vështira të punës duket se janë arsyet që detyrojnë të largohen. Nga Lezhë, presidenti i urdhrit infermierit kërkoj që qeveria të jap zgjidhje këtyre problemeve për të frenuar fenomenin shqetësues të viteve të fundit. Pagat e infermierëve janë shumë të ulta, ne kërkojmë në mënyrë të vazhdueshme që ato të rriten dhe të vlerësohen. Ne këtë ja kemi thënë, domethënë dhe qeveritarëve tanë në mënyrë të vazhdueshme, që të mos mbetemi si në Europë, se Europa kështu thot, nuk i trajtuam mirë, nuk i vlerësuam mirë infermierët dhe tashti ngelen pa infermierë. Dhe ata nuk do të arrijmë deri atje, duhet të mendojnë për infermierët, për pagat e infermierëve, për kushtet e punës i infermierëve. Në Lezhë organizua asambleja rajonale urdhrit të infermierëve ku diskutuan njësër problematikash që shqetësojnë këtë sektor, si dhe u zgjodhën organet drejtuese në rang qarku.